Ekonomia do të jetë pika më e nxehtë e këtyre zgjedhjeve ku qeveria aktuale kërkon një mandat të tretë, ndërsa opozita kërkon të zbatojë programin e saj ku në thelb është taksa e shesht. Taksa progresive do të jetë edhe elementi kryesor i programit elektoral të Partisë Socialiste. Ashtu siç ishte paralajmëruar, qeveria do të rishikojë taksimin progresiv për pagat, por jo duke e ulur atë, por duke ndryshuar fashat. Burime nga qeveria konfirmojnë për Report TV se pagat deri në 40.000 lekë nuk do të tatohen. Aktualisht, pagat deri në 30.000 lekë nuk tatohen, duke u rikthyer tek propozimi i hershëm i zëvendës kryeministrit Erjon Braçe. Në 7 nëntor të vitit 2018, teksa në komisionet parlamentare mbërriti buxheti i vitit 2019 i shoqëruar me paketën fiskale, Komisioni i Ekonomisë, i drejtuar në atë kohë nga vetë Braçe, propozoi që fasha që nuk paguan tatim të rritet nga 30.000 lekë në 40.000 lekë. Në këtë vend, ata që kanë rroga 300 deri në 400.000 lekë, të vetmen të ardhur kanë këtë. Propozimi u kontestua nga ministri i financave atëherë Arben Ahmetaj. Do të ishte të jetë e gabuar. Por Braçe nuk hoqi dorë nga kërkesa. I shkoi deri në fund propozimit, jo vetëm tim, kishte disa kolegë që mbronin propozim për një dyshemë të re. Ky propozim nxiti debate të forta në kuvend me 30 tor 2018, kur u rrëzua edhe propozimi i tij. Propozimi këtu konsiston në mbrojtjen e një fashe, në një fashë 3, në një nivel 3 të të ardhurave nga puna. Po e njëti propozim, pritet të jetë pjesë e programit të Partisë Socialiste në betejën e 25 prillit dhe të vihet në zbatim 4 vite pasi është hedhur për diskutim në kuvend, që prej shtatorit të vitit 2020, vetë kryeministri Rama paralajmëroi rishikim të progresives, por nuk e materializoi në paketën fiskale të vitit 2021. Jemi duke bërë një plan dhe sa po ta kemi gati, do të ndajmë me ju. Po të njëtat burime konfirmojnë se pagat mbi 40.000 lekë deri në 200.000 lekë do të tatohen me 13%, nërsa aktualisht në këtë nivel tatohen pagat mbi 30.000 lekë deri në 150.000 lekë. Nga ana tjetër, pagat mbi 200.000 lekë do të tatohen me 23%, nërsa aktualisht me 23% tatohen pagat mbi 150.000 lekë. Aktualisht në vend janë 13.646 qytetarë që marrin paga mbi 150.000 lekë dhe janë më shumë se 309.000 punonjës që paguhen me mbi 30.000 lekë. Po ashtu për pos rritjes së këtij viti, që ju bë pagës minimale, ajo për para vitit 2025 do të jetë 40.000 lekë.